Ishte një takim I rregullt me ambasadorin amerikan, u bisedua për çështjen e zgjedhjeve presidenciale dhe zgjedhjeve parlamentare. Unë I rëndita më për pikëri të gjitha parregullsitë të cilët I ka bërë oponenti jon politik BDI-a, prej kërcënimeve, shantazheve, keqpërdorimit të administratës, blerjes së votës në mënyrë të hapur dhe shumë brutale. Dhe ky proces për mua dhe për PDSH-n është tërsisht I parregullt. Më pastaj u biseduam për mundësinë e formimit të qeverisë re të Maqedonisë, ku unë shpreha vetëm në breng që e kemi si PDSH mundësia deblokimit të procesit të integrus. Po kam pas pardje takim me kryeministin dhe kam një takim që ka zgjatë një orë. Asgjë nuk është definitive dhe finale. Ko të flasin, ata nuk kanë kurfar potenciali për kërcënimet këtila, vetëm të regojnë një dëshirë patologjike që non stop të jenë pjesë e qeverisë. Nuk jap dorëheqje nëse kërkojnë këtë dorëheqje tradhtar të PDSH-s dhe armiqtë të PDSH-s. Normalisht unë nënshtrohem organeve të partisë dhe kjo do të jetë krete hapur. Seriozisht është biseduar për këtë çështje dhe unë nuk preferoj dramatizim të situatës. Ne kemi kongresin edhe 10 muaj. Kongresin e rregullt dhe në kuadër të një procedure të rregullt do të zgjidhim të gjitha çështjet që I kemi brenda partisë.